Përpara se sa t'i jap fjalën Presidentit të Këshillit Evropian, dua të ndaj me ju një statistikë që Presidenti I Këshillit Evropian në fakt ka bërë vizita në rajon sa të gjithë paraardhësit e tij. Nëse do të kishte qenë NATO e ai do të kishte qenë vend jashtor të Mbergut, atëherë do të kaluar me një vit mandatin e tij. Faleminderit, faleminderit zot kryeministë, faleminderit zonja zotrinj. Dua që të them faleminderit Edi për mirëseardhjen e ngrohtë e për mikpritjen tuaj dhe këtë video të shkëlqyer që në fakt tregon mjaft kontekstin e këtij takimi. Është ndajsi që gjendem këtu në Tiranë. Zonja Zotrin, dua po kështu që të falenderoj ju edhe kancelarin Gjerman për Zotin Scholz për angazhimin e port në rajon dhe udhëheqjen e ti. Në fakt, unë në Bled bëra pyetjen, a është BE-ja e kënaqur për vetëm të menaxhoj kriza, apo duam të udhëheqim dhe të formësojmë të ardhmen. Dhe në fakt, Pati një përgjigje të fortë të qartë, duam të udhëheqim dhe duam të bashkëndajmë të ardhmen. Zgjerimi është pjesë e kësaj përgjigjeje, sepse zgjerimi është investim në paqen dhe begatin qoftë të BE-s, ashtu edhe të antarëve të antarëshëm. Dhe ky proces I Berlinit luan një rol të rëndësishëm për të nxitur bashkëpunimin efektiv dhe operativ midis partnerëve Ballkanit Perëndimor e Bashkimit Evropian, duke patur integrimin e NBE si dritën orientuese. Në fakt, rrugtimi juaj ka nisur më shumë se 20 vjet më parë në Ballkanin Perëndimor, e megjithatë ka qenë një rrugë mjaft e ngadalë, shumë e ngadalë, zgjënjëse për ju në rajon e për ne në Bashkimin Evropian. Por tashmë të gjithë ndjejmë, të gjithë dim që është koha për të arritur premisën tonë, për të realizuar këtë premtim. Natyrisht na duhet të bëjmë shumë që të jemi gati nga të dyja palët. Partnerët e miqtan në rajon, ju e dini që ju duhet të realizoni angazhimet tuaja duke nisur me reformat e nevojshme. E në BE ne duhet të përgatitemi për të mirëpritur anëtarë të rinj. Në mënyrë të përsëritur, mendoj, besoj që duhet të jemi gati në të dyja anët deri në 2030-ën për të zgjeruar dhe e di që ky afat është hasur me disa skepticizma në rajonin tuaj, sepse keni pritur për një kohë të gjatë dhe edi e keni krahasuar zgjerimin me një nuse dhëndri I të cilit nuk vjen asnjëherë në dasëm. Megjithatë, ne po përgatisim këtë dasëm. Në BE, zgjerimi është e do të mbetet gjithmonë një proces bazuar në merit dhe në fakt duhet të nisë e duhet të bëjmë gjëra të lëvizim duke qënë se është e nevojshme në përmjet bërjes reformave nga ana juaj që janë të nevojshme dhe gjithashtu edhe nga ana jonë për të nisur debatin serios për të ardhmen e BE-s. Disa ditë më parë në Granatë së bashku me të tjerë udhëheqësit e BE-s diskutuan për herë të parë për këtë temë dhe ram dakord që duhet të bëhemi gati për zgjerimin e ardhshëm. Zonja e zotrinj, lufta Rusisë kundër Ukrainës e ka përqendruar vëmendjen tonë te gjeopolitika e zgjerimit tek rajoni I Ballkanit Perëndimor. Asnjëherë më shumë se kur nuk duhet të rrim krah për krah si sot për të mbështetur të drejtë për të mbështetur popullin e Ukrainës dhe ne së bashku me ju Ballkanin Perëndimor në zemrën tonë do të jemi më të fortë. Do të jemi më të fortë për të vendosur standarde për të bashkuar me partnerët tanë për të nxitur vlerat tona dhe për të mbrojtur interesat e përbashkëta. Zonja dhe zotrinj, ju e keni bërë objektivin tuaj të antarësimit në BE të qartë si kristal shumë herë dhe duam që ne që ju të keni sukses dhe të ju mbështesim në këtë rrugtim. Pra si do ta bëjmë këtë realitet? Së pari, përmes integrimin gradual në politikat e BE-s, përfitimet kësaj do të ndihen më shpejt nga qytetarët tuaj edhe gjatë procesit antarësimit. Dhe
ky integrim mund të ndodhë në fushat të ndryshme, sidomos në tregun e përbashkët të sa I takon bashkëpunimit ekonomik. Ne kemi kuadra ambicioze mbështetjeje në përputhje me akit e bashkimit evropian dhe duhet që në fakt I mbështesim këto për shtetet antare të ardhshme. Së dyti, edhe për fundimi, realizimi I tregut për bashkët rajonal do të nxit këtë lloj integrimi, do ta bëjmë më tërheqës për investime dhe kam shumë kënaqësi që një marrëveshje e re për njohjen e kualifikimeve do të nënshkruhet sot. Dhe shpresojmë por që edhe tre marrëveshjet e lëvizshmërisë që janë nënshkruar do të ratifikohen nga gjitha palët, sepse do të jenë në përfitim që Ballkanit Perëndimor po ashtu edhe të bëhet së fundi, zonja dhe zotrinj, se fundit në radhë, por jo nga rëndësia, nuk mund të lëm konflikte dy palëshe të na mbajnë peng. Zgjidhja e tyre mund të jetë më e dhimbshme se reformat, por duhet bërë. Mos e lini fantazmat e së shkuarës t'ju vjedhin të ardhmen. Në fakt, tensionet midis Serbisë dhe Kosovës e kanë sjellë sërish këtë në vend të parë. Nuk ka asnjë bashkëpunim pa pajtim, nuk ka një të ardhme të qëndrueshme pa pajtim, dhe të gjithë e dim që pajtimi kërkon kuraj politike dhe fokus të sinqert tek e ardhmja. Fokus tek e ardhmja. Kjo do të jetë fryma për këtë samit, për samitin e BE-s, midis BE-s Ballkanit Perëndimor që do të zhvillohet në Bruksel. Së fundi, zonja dhe zotrinj, qytetarët tanë, sidomos të rinjtë tanë, duan një të ardhme më të ndritshme dhe optimiste, një të ardhme të drejtë, të begat e plot mundësi. Dhe sigurisht që ne mund të bëjmë ndryshimin, mund të bëjmë realitet së bashku nga e gjithë kontinenti ynë. Ju mund të mbështeteni në bashkëpunimin dhe angazhimin tonë të sinqertë. Faleminderit.